Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi që të jem me ju këtu sot. I nderuar zoti ambasador, kam kënaqësinë që të marr pjesë së bashku me ju të gjithë pas një periudhe të gjatë. Na është dashur të punojmë rreth 3 vite për të arritur këtu ku kemi arritur sot, në firmosjen e marrëveshjes për projektin e rëndësishëm të rihabilitimit e kurudhës Tiranë-Durrës dhe ndërtimin e segmentit të aeroportit të Rinasit. Projekti për rehabilitimin e linjës e kurudhore nga Durrësi në Tiranë dhe lidhja me aeroportin ndërkombëtar Tiranës është një ndër projektet prioritare të qeverisë shqiptare, përcaktuar edhe në dokumentat strategjik kombëtar dhe njëkohësisht pjesë e agjendës së konektivitetit të procesit të Berlinit, e cila parashikon lidhjen e përmirësuar të rrjeteve të transportit dhe energjisë padyshim brenda Ballkanit Perëndimor si një faktor nxitës për rritjen ekonomike. Linja e kurudhore Tiranë-Durrës është aktualisht dhe sot që flasim një pjesë e ngarkuar për sa i përket trafikut të udhëtarëve, pasagerëve, por edhe të mallrave. Megjithatë, nuk duhet haruar që kjo hekurudhë është ndërtuar në vitin 1951, ka pasur një rehabilitim të saj në vitin 1996 dhe ka më shumë se 2 dekada e amortizuar dhe në nevojë të plot për një rehabilitim të thellë, por sigurisht ky investim nuk do mbetet i vetmi në rrjetin tonë kurudhor, pasi në planet tona afatmesme ne kemi dhe rehabilitimin e hekurudhës Vor Hani Hotit dhe të linjës Pogradec Korç, duke shtuar edhe linjën e re Korç Kapshtic, të cilat parashikohet të rivitalizojnë të gjithë sistemin hekurudhor në Republikën e Shqipërisë. Projekti parashikon rehabilitimin e linjës ekzistuese nga stacioni qendror i Durrësit, i cili është ekzistues, deri në vendodhjen e ardhshme të terminalit të transportit publik të Tiranës, i cili është një projekt që po dizenjohet me shumë skrupulozitet nga Bashkia e Tiranës, si dhe ndërtimin e një linje të re hekurudhore prej 5.7 kilometrash, e cila do të lidh nyjen me aeroportin e Rinasit. Ky projekt do të mundësoj multimodalitetin e sistemit të transportit në zonën metropolitane Tiranë-Durrës nëpërmjet krijimit të një rrjeti të integruar dhe efikas, duke mbuluar kështu zonën me aktivitetin më të lartë ekonomik në Republikën e Shqipërisë. Arteria e re e kurudhore do të sjellë një risi në lëvizjen e pasagerëve drejt aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, aeroportit Nën Tereza, që do të konkurrojë drejt për drejt përdorimin e automjeteve private, duke ndikuar dhe në lehtësimin e trafikut të rënduar në oraret e pikut të lëvizjes. Nga ana tjetër, rehabilitimi i linjës ekzistuese do të përmirësojë ndjeshëm cilësinë e lëvizjes së qytetarëve midis dy qyteteve të mëdha të Shqipërisë dhe do zvoglojë distancën kohore midis Tiranës dhe Durrësit, gati në 22 minuta, dhe nga Tirana në aeroportin e Rinasit vetëm 12 minuta. Përmes përmirësimit të infrastrukturës dhe operimeve hekurudhore, do të sigurohet një regjim miqësor për mjedisin. Shmangja e bllokimeve të trafikut rrugor mes Tiranës dhe Durrësit dhe aeroportit të Rinas sigurisht, si dhe reduktimi i ndotjes së ajrit nga trafiku i rënduar i automjeteve në këto dy qytete. Projekti do të ndikojë në mënyrë të konsiderueshme edhe në krijimin e vendeve të reja të punës, pasi parashikohet që të punësojnë rreth 2200 punonjës, ndërkohë që kursimet nga përdorimi i hekurudhës të krahasuar me përdorimin e automjeteve private do të jenë rreth 55 milion euro në vit. Që i rastin të falenderoj partnerët tanë ndërkombëtar për mbështetjen e tyre, në veçanti Bashkimin Evropian, për grantin prej 36.65 milion euro për projektin e detajuar si dhe për punimet civile, e sidomos delegacionin e Bashkimit Evropian në Tiranë që na kanë përkrahur dhe kanë mbështetur këtë projekt që në gjenezat e tij, pra që në momentin që u shpall projekt fitues në samitin e Parisit në vitin 2016. Nuk mund të lë pa përmendur
një nga bashkëpunëtorët tanë më të ngushtë, Bergjin, dhe sigurisht jo vetëm për këtë projekt, po për të gjitha projektet që Ministria e Infrastrukturës zhvillon, kaq në bashkëpunim harmonik, do thoja, midis dy palëve, por sigurisht edhe eksperiencën që stafet e Ministrisë kanë krijuar gjatë këtyre bashkëpunimeve nga stafi i Bergjit. Gjithashtu, duam të falenderojmë dhe WBIF-in për gjithë mbështetjen edhe për aprovimin e këtij financimi. Në procedurën konkurruese për projektin e riabilitimit të Hekurudhës Tiranë-Durrës dhe ndërtimin e linjës së re të aeroportit të Rinasit, morën pjesë 22 kompani, të cilat ofertuan. Ne patëm një kohë të gjatë dhe një proces diligent vlerësimi të ofertave të cilët e kemi bërë së bashku me Bersh, dhe sigurisht duke patur tashmë një fitues i cili ndodhet këtu sot pikërisht për nënshkrimin e kësaj kontrate, kompania e madhe italiane INC SPA, një kompani me eksperiencë shumë vjeçare e cila ka përmbushur të gjitha kriteret teknike dhe ka paraqitur ofertën më të mirë financiare. Si pas parashikimeve kontraktuale, punimet do të përmbyllen brënda një afati 30 mujor ose e thënë ndryshe në verën e vitit 2023. Duke përgëzuar të gjithë ekipin për punën e deri tanishme, uroj që Hekurudha Shqiptare si përfitues i projektit dhe INC SPA si zhvilluesi i tij të kenë në vijim një marrëdhënie të shkëlqyer bashkëpunimi deri në rihetësimin dhe modernizimin e Hekurudhës Tiranë-Durrës për t'i dhënë Shqipërisë dhe qytetarëve tanë një alternativë transporti më të mirë, eficiente dhe miqësore me mjedisin. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë angazhohet publikisht gjithashtu se ne do të ndjekim me përpikmëri të gjithë ecurinë e projektit për dy arsye kryesore, e para për të siguruar dhe të facilituar të gjithë procesin, që mos ketë pengesa dhe vonesa burokratike dhe procedurale, dhe sigurisht arsyeja e dytë më e rëndësishme për të ofruar transparencë të plotë të këti procesi gjatë ndërtimit të kësaj vepre madhore, por edhe për të siguruar një bashkëpunim shumë të mirë midis palëve. Unë ju uroj punë të mbarë dhe do desha që fjalën ta kishin të ftuarit e tjerë në këtë moment kaq të rëndësishëm. Faleminderit. Thank you, Madam Minister, Ambassador, colleagues. Faleminderit, zonjën ministre, ambasador, koleg. Është me të vërtetë kënaqësi për mua që jam këtu me ju sot për këtë nënshkrim të shumë të rëndësishëm. E kuptoj që është shprehje që përdoret shpesh në aktivitete si puna e këtij, por me thënë të drejtën, nuk besoj se kam pasur me aq kuptim sa edhe sot në këtë rast të veçantë, për shkak të gjithë përpjekjeve dhe kohës që është dashur për të arritur këtë nënshkrim të rëndësishëm sot. Por gjithashtu edhe për rëndësin e madhe të kësaj infrastrukture për vendin, nga pikpamja e mundësive të biznesit që krijohen edhe duke lidur një nga portet kryesore të Ballkanit Perëndimor me Tiranën dhe me pikët e tjera, dhe gjithashtu për ndikimin pozitiv që do ketë në jetën e përditshme të qytetarëve në zonën urbane më të populluar në Shqipëri. Jemi me të vërtetë të nderuar dhe të lumtur që jemi pjesë e këtij investimi të parë në rietëzimin e rrjetit kurudhor në Shqipëri. Ne me të vërtetë kemi të njëjtën pikpamje me ju që një rrjet i mirë funksionues hekurudhor është i rëndësishëm për çdo ekonomi moderne evropiane, dhe jemi të vërtetë angazhuar të vijojmë të punojmë punën me Shqipërinë për projekte të ardhshme në këtë sektor. Përparësia e parë do të jetë patjetër lidhja me këtë projekt dhe me stacionin e ri në qendër të Tiranës që po përgatitet dhe që po financohet përmes një granti të Bergjit me përgatitje ndër teknike, dhe me të vërtetë do të mirëpreshim të financojmë edhe atë projekt, dhe gjithashtu atë që përmendi edhe ministria, lidhjen me Malin e Zi, me Hanin e Hotit, që është rehabilitim vërtet i rëndësishëm si projekt për një rrugë që është rëndësishme si për pasagjerët ashtu edhe për mallrat.
really pleased coming back to today's. Kështu që me të vërtetë i lumtur duke u kthyer projektet e sotëm. Faleminderit jashtëzakonisht shumë ministres, ekipit të saj dhe Ekurudhës shqiptare për bashkëpunimin shumë të mirë në punët në vitet e bashkëpunimit tonë së bashku. Faleminderit jashtëzakonisht shumë edhe Bashkimit Evropian për partneritetin e fuqishëm për përmirësimin e rrjeteve të Ballkanit Perëndimor dhe gjithashtu për grantin thelbësor që është pikë kyçe për këtë projekt. Dhe në së fundmi, ju uroj jashtëzakonisht fat dhe punë të mirë të gjithëve dhe ju uroj që zbatimi të jetë sa më i shpejtë dhe sa më i suksesshëm për këtë projekt shumë të rëndësishëm për vendin. Ju falenderoj.